Dy javë pasi ktheu përish shqyrtim projekt ligjin për karrierën në forcat e armatosura, kreu i shtetit Bujar Nishani ka mbajtur të njëjtin qëndrim edhe për ligjin për pushtetet dhe autoritetet e drejtimit e të komandimit FA. Dekreti për kthimin e ligjit shoqërohet me një arsyetim të gjatë që në thelb sqaron se ligji bie ndesh me dy nenet të kushtetutës në tre pika të tyre. Kreu i shtetit tekson se ligji i mëparshëm ai vitit 2000 ishte i hartuar në konsultime strukturat e NATO-s, ndërsa ndryshimet që janë bërë nga qeveria i heqin kompetencat presidentit lidhur me forcat e armatosura. Ky ligj sjell ndryshime të cilat kanë pasoja kritike në ushtrimin e kompetencave kushtetuese të presidentit, si dhe në balancën e ndarjes së pushteteve midis kuvendit, presidentit, kryeministrit, si dhe autoriteteve të tjera të përcaktuara në ligj. Përqendrimi i pushtetit duke parashikuar kalimin e shumicës së kompetencave brenda ekzekutivit përbën një qasje jo vetëm të gabuar, por edhe të rrezikshme. Për kreun e shtetit ndryshimet që janë bërë ligjit janë antikushtetuese. Kryeministri dhe ministri i mbrojtjes mund të rezervojnë të drejtën e propozimit të strukturës së forcave të armatosura apo planit të përhapjes së tyre, por kurrësi nuk mund të ushtrojnë kompetenca te atyre që parashikon kushtetuta. Ndërsa kufizimi i të drejtës së presidentit për emërimet dhe lirimet shihet si pa justifikuar, por ajo që është edhe më e rëndësishme në këtë arsyetim për kthimin e ligjit është edhe fakti se krijon vakum ligjor nëse shkelet integriteti i vendit. Ligji i ri ka suprimuar disa parashikime ligjore me kompetencat e presidentit të Republikës për të urdhëruar fillimin e veprimeve luftarake ku shkelet integriteti i hapësirave toksore, ajrore, detare të Republikës së Shqipërisë, urdhëruar vendosjen e shkallëve të ndryshme të gatishmërisë luftarake të forcave të armatosura në kushtet e masave të jashtëzakonshme, urdhëruar lëvizjen, rivendosjen dhe përdorimin e forcave të armatosura në kushtet e masave të jashtëzakonshme. Mungesa këtyreve parashikimeve krijon vakum ligjor për veprimtarinë e forcave të armatosura ku shkelet integriteti i Republikës së Shqipërisë apo në kushtet e masave të jashtëzakonshme. Kreu i shtetit vëren gjithashtu se ky ligj përveç se kufizon ndjeshëm kompetencat e presidentit si komandant i forcave të armatosura, nuk parashikon shprehimisht detyrimin e kryeministrit dhe të ministrit të mbrojtjes që të jenë përgjegjës para kuvendit dhe presidentit të Republikës për drejtimin dhe gjendjen e forcave të armatosura në kohë paqeje, çka do të thotë se ndryshimet nuk janë as pak të justifikuara dhe shkelin parimin e sigurisë juridike në një shtet demokratik.